Pra unë po dashja, gabim. Atë ke pre. O, Lena të pa, a është e vërtet s'kam pre dhe bilet që ki ik në Angli. Ko I kam thonë le gëpi palim. Ma men. S'ma mend ti varikajnë, si vetëm karin ma mendi. Rëndësi ka. A ke majtë për buk mu, drejtën. Jo, mor, s'kam thënë gjë unë. Ah. Mos fol budalli që këtë palidhë se s'janë, a kupton? Se unë vetëm unë i vetmi mashkull jam, se asnjëherë nuk e shoh femnën për me e pas, a kupton, me më pagu gjonat, për me e zhvat. Jam i vetmi, unë e di që ke lek i mban. Kupton se s'jam e Ai më ma kape me ato lekë të mia. Janë gjona që kisha për të pagu me ato Po, lekë të pra, mia. unë e di se unë jam rrëkari, se një femër, një Nuk kisha femër, lekë unë sa mendon ti. Një femër që ka Unë ato kisha qira për të pagu, ikën. Kisha për të kthy të paguja qiran. Çdo datë mua kena qira për të pagu A, këtu. më i leshi, se ti ke tre kalamaj, ti i merr 3-4 mijë punë mu, për kalamaj. Ime dhe hani nat tani me lekë të mia ti. Ti ke tre kalamaj, merr 3-4 mijë panë. Po ti kujto se jam rrotkari unë 20 e ca vjet, e ti s'pas ki 5.000 euro, ose 10.000 euro, ose 20.000 euro, llogari, po unë e di me lali, po unë, a kam thonë e herë John, o zemra ke lek, ti pse s'më një moti mu, pse s'më bën? Ja. Po. Vete ki hap mua, Ma the, a ma the, a ma kam the. thonë tani kohët e fundit. Ta kam thonë kohët e fundit. Po ti ishe me ta thonë, ti ishe me ta thonë, pse s'më move pra në Barcelonë? Kur të më Nuk do të të shtëpia. ndihmoja dot më përse s'kisha. Qa kapi nat me mu? Ti Po, pra, s'po gje po do ti të ishe- po shkoj ti ishe njëri. për Ti të majtë humbe për vetë lekun. shtëpi. Po ti ishe me të majtë për lekun, s'isha marrë fare me ty unë. Po thjesht jena taku nga po. Nuk isha me ty. Qa vërtet e të lidhje. Edhe unë të doja Ore, po ta vaj që se ti ke ardhur mes Brukselit, ke ardhur mes Bruksel, ke nisi princesh, se këtu s'ka bryllë, se kanë fut bryllën pidha më të mirë se ty, ti ke ardhur e ke fut bryllën të kjo shtëpi. Edhe ti ke ardhur në Barcelonë, ke nejt, ka shku një natë për mos me nejt në hotele Varikajn, ka pagu 170 euro natën në hotelit, ti e di shumë mirë. Po edhe. Edhe po je, po thon, ti s'ke vujt me mu, ti s'ke pas ndonjëherë harxhime nga unë, ti po ke pre një bilet, po. Po tu se prit 50 bileta ty, ja kupton. Ti kam pre edhe biletat, po tash i ke ardhur shpesh, mos ta kam pre për herë, vajte dhe ardhi ty. Hajde kuptu. Ah. Po mos i bë budalli që këtë TikTok, jo po mori shtëpia ai, ram pill tani, se mos ma ki mor, se mos ma ki mor ti shtëpinë këtu mu mes Brukselit, vetë e kam mor, pillsomi jam unë. I kam dhënë lekët burrit bam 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 bam, e kam mor. Nesër më të më edhe më të mirë. Se që ka tu, jam pillsom unë, jep lekët burrit pap, dorë sa vlla kaq, na, pam ja hedh në tavolinë, rrisi pillsom unë, zorë, unë për studio, me tek dhomë, me tek krevat. Pa ne s'ke nevojë, a kupton se ti s'më ke majt mu, a, ku ma me lekti mu, me shtëpi me gjithë atëherë ditë për ti qi motrën, kjo drejt. E kur të premtojmë ty se do të maj për seriozisht, e do kaloj jetën me ty. Qa kam shathi, ma, ha, na i thuj. Pa ne po të thom, mos u fikso kot. O me që me mua s'ka. Sikur vite fundit ku isha në Barcelonë ikshit, ti ke kalamajt e tu, pasaport angleze ti, shtëpi në Angli, kalamajt e tu aty, jo s'ri do të për kalamajt, ta krishin një ditë. A thash unë, vaj me kajnë kalamaj me zemër, pa të rrim bashkë, qina bona, po me kam thonë, i ke kalamajt. Normale, sa kupton, janë shpilla jote, janë fëmijët e tu. Unë edhe me desh si me net, unë s'të maj ty se nuk më len ajo, a kupton, ku më shkruaj njerëzit, se si ke kalamajt kjo, si le kalamajt vetëm mu më zin, më blu nga vetja, a kupton, më vjen mua, a kupton, keq. Edhe pse s'janë kalamajt e mi. Okej. Kjo është e gjitha. Mos rritu fol këtë budalli që ka i pjell, jo po e ka majt me lek, jo po e ka majt me bukë, ku ti unë qa thu ti ka i pjell, ti po majt me lek mu. Tre herë. E kam A? përmend të vërtetën që E kam marrë tre herë. Kam pre bileta, kam pre bileta, ta kam pre unë vdek familja disa herë kam pre bilet, pra ja ku po ta thon këtu. Ti kam bërë lek nga PayPal, kam thënë na zemër pre biletën me lekët e mia. Një herë, dy herë, se maj mena tre, katër, ku i qiva rët. Po një herë, dy e di unë, po një herë jetë sigur, se e maj menon. Si ka, Ah. si ka. Po qa bileta ke pres 100 euro, ka bo bileta më ardh, 100 euro ca me shku, 200 euro ca euro ke erë gju, po ke shi pillin e ke bo qef. Po që të detyrume më, po ofendimet në fund s'kan qenë të detyrume. Ofendime ta thash, unë kam ofenduar të ofendoj prep. Thash, mos pranem njerëz se s'jam TikTok. I ke bone gjeste, shkove në dhomë tjetër, do pranem njerëz kot pa lidhje se s'hyjnë TikTok. A, një që hyjnë TikTok të shi motrën, Ela Kristelen, ajo rëpqimja që rrinë Itali, gangstere janë veç, a ka qiu motë dhe ty në. Gjithë ditën forca ato hyjnë TikTok, ato se kanë problem, ti thjesht famë ju jep. Por këto nuk hyjnë TikTok. Pse të jep si shashi, a kupton njerëzit me ditë se kush janë ato njerëz që kanë ardhur në shtëpinë time. Kjo është e gjitha, unë nesër da me gocën uj larg qoftë, a kupton, unë se pranem TikTok. Kam qi njënën, ka qenë nga filan vend, pa jo ishte kurvë, unë kupton si ishte e mirë. Pse? Dan, s'dan, nesër dana me te, nuk na shkojnë gjonat mirë, s'kam punë ma pranem TikTok fare. A kupton se nëse ka i çik respekt për mua, ajo ka kalu bukur me mua në moment që unë e pranem TikTok, ky pas ka qenë thot mashkull pjellë rëpsh. Ky pas ka qenë, s'pas ka pas burrni. A ne po të thom, s'ke nevojë, merre për vetën tate, jo vetëm për mu. Nesër mas nesër, mos i përnem ere njerëz se s'jam tiktokere. Leni ere varikaj, se unë kam bo shumë gabime, po amën asë jes kam nxerr në njënës biseta, mi nxerr video, gjona, e sa mundësi kam pasur mi u bo foto, tu qenë për, me mu në kafe, ose tu taku me mua, mi thonë, e, a të vish qihesh me mua, apo ta nxorra video me foton, qiva rëp. Edhe vinë ato se femra vjen qihet, se se ka nej gjo, jo se nuk është femër se sa është qina janë jetë vet, a kupton, ose është qi me dy meshkuj në jetë vet, edhe është femër shumë e privatizume, edhe nuk është femër që hap kamet, edhe e ka, bez, e ka problem mu qi për shembull me tjetrin. Vjen e qihet e funi fund, vari kaj sa të digjenore ma mirë po hapi kamt në se karin. Sikur janë përdhunu femra shqiptare, janë përdhunu me zor, janë qi, qia motrën 50 virgjër, i kanë digjeneru, i kanë myt. Pra ne po të thom, mos mos fol për njerëzit, njerëzit se s'jam TikTok, mos fol. Ke çka ke me mu, nxirr atë inati me mu. Lena se unë di se normale të kap xhelozia inati që do me më pas. Ti më hup ashtu mu. Ti të ishe qenë pjellë sa me më kishe majt mu. A kupton, mund të isha me gocën në ujë, pap takosha në privatësi, më fresh, a kupton, e tradhtosh ato, shetas, edhe të qia. Me këtë që ki bo ti, unë s'takoj ty. Harroje, sa t'jem me gocën në ujë. Harroje. A, ti lutë zotin po, në qoftë se unë dahem nga jo, ti po. Harroje. Me ty je, unë mund të tradhtoj atë gocë me shumë femna tjera, po vetëm me ty se tradhtoj. Po ta thom, ty të kam dorën, kështu ta bëj herë, pap, pre biletën, thom ose ta preva biletën, hypi avion, ku në di që vjen. E di se ta ka bo ai efektin ty, të ka smun kari. Jo ty, po ka smun shumë si puna jote, se rrita angleze të qajt natë e ditë. Do të mu bë me mua, aman, thote, mos më trajto kështu. Takona prep, vazhdojmë prep bashkë, karin pjellë, sa e ka shkujt mu privat ajo, dhe sa e pas unë, su bosha mo me te. Sot mund t'ishe në Angli me angleze, ma të rëpqime, ma të mimi. Pa e pash unë vari kajnë, si ishe tipi im, i qifsha rëp. Se unë se kam pa për gruat, as për dashnore. E qiva e bona natën e mirë. Edhe ty ta kam thonë. Ta kam thonë që ku jena në fillim që jena taku, jena qi, jena bo. Po i vajzë, unë do shoh jetën time nesër mas nesër, do të dali një gocë që do a du, unë drejtimin tat, ti drejtimin tat. E ma ki thonë edhe vetë, po pra, i thonë, nesër mas nesër do shikosh një gocë mirë edhe do vazhdosh drejtimin tat, nuk jam ta ul fare. S'jam ta ul fare, shoku. S'kam se ma ul, ka kalamoni shoku, ka fëmijë 12 vjeç qunin, mashallah ja rujt zoti. Ço ku do çoj të në vlla? Fëmijë 12 vjeç, unë 30 vjeç, as kam qenë i martum, as i dashurum. O vlla, të vazhdoj nga fillimi unë, nga zero, pse ta filloj unë varikajin, a kupton majin. Po që ta fillu nga zero. I kam mundësit unë, se s'jam varikarist. Gjitha i çun jam, qia modën pjesa ka, s'jam i shumë dutë, s'jam, ka mundësi me gjithë pjella si ti du vetën. Tani po thom. Se qa ka, kjo, kjo ta ketë për kënari o shok, u qi, u sakatu me mu, me i djalë të ri, a kupton, gjitha i çun, i famshëm po, se qa ka, ju tjera që bëjnë si të neshme, po i di, mo i pidha motrash, ju tjera që bëjnë si të neshme, ju të u qi me zëzakën, vdek familja, ju të u qi me arap, si janë qëtërë të zi, a kupton, Marrë në erë në djersë, në erë shllin, a kupton? Jeni të qi si mushka, që jeni shqiptare, që jetoni në Europë, a kupton 50% keni fillu qini me të huj. Mos tham ne 70 70 që tash mos filloj të hap thesin. A kupton? Mos më bëni si të ndershme ju. Se ju jeni ma varikaj, pa kjo qi me shqiptarin e vet. Ju qini me këto tjerë, se thuni si do me qenë puna, nesër mas nesër do martohem, nuk e di kush se me ka jam qi, se të hujt nuk i, nuk i njohin shqiptar. S'kan muhabet me shqiptarët, nuk më del nami, qi me këto të hujt. Nesër mas nesër do martohem me shqiptar, se di ku çka kam kalu unë, a kupton, me ka jam qi, me afrikan, me Afganistan, me pakistanez, me Bangladesh, me varikajnë, e ke parasysh, se i dim na. Ka t'ja boni, varikajnë, i dim si ju kena pa këtu, bëni sikur si një shqiptare, ose i, a kupton dalloni në fytyrë, më shihni mu me bisht, o tak faj, e ndërkohë keni dashnorin afrikan, ose arab, ose pidhi motrave t'juja, po vetëm thjesht nuk të flisni se keni hall, se po thom, o qifsha arab, a me të huj qihesh, si u pështyr, ju qi motrat, unë ju digjeneroj, a kupton mes publikut, ama qifsha arab, kur, o qihesh me të huj qifsha motrat, Edhe keni frikë me më fol, atë nëse po qef, thuj ta bëj foto me te, po keni asë dy digjeneroj, ka qeni me dashnor të huj. Ju qi motrat, unë ju shkardhej motra. Karakurva, se jeni karakurva. Pa ne, mos keni se që me bo kot ju, se gjas ma ajo po zysha, ajo po pse u katandis, o pse po të bo trajto kështu ky. S'kam të fare, vlla, unë kam drejtimin tim, jam me gocën e ujë, a kupton, jam me lidhje tamon, nëse mund da, vari ka, nuk i dihet jetës, larg qoftë. Po unë jam me të shoku edhe nuk i tradhtoj. Unë me gjithë mund ta tradhtoj atë gocë, vetëm me këtë zyshë nuk e tradhtoj. Pse se e ka bo veten. Po sjell keq. Po sjell shumë keq o shoku. A kupton? Po bo kot si në nevrike, si kështu, a kupton, si xheloze kari, o të bo kështu e kari në pjetë, u hodh video story, tu hakmarr me video. Y sa kam unë këtu mu hakmarr me video, sa gjobe u ve shqiptarëve, meshkuj, femna, ju qi motët, kam video të u qi shqiptarëve. Sa është njona, ka 120 e ca mi followersa, a kupton, i ka video gjitha virale. A kupton, o Adi, Vlora, ku e qifsha vlonjatën, a kene vlonjat t'ja qi motrën këtu mes Brukselit, ta qifsha motrën, he, cike. Vdek familje, kam goca t'ja derë në fytyrë, e kam videon t'ja derë në fytyrë, është njona, s'pja përnem emrin. Ja bëj, o kupton, thoma, do me ta nxjerr videon apo të qirë, apo të qështë 1000 euro, 2000 euro, ja, mos ma kajnë. Ose kështu, janë njerëz që janë me famë, se s'kan që me të botë, ajnë kajnë, kanë lek me të thy kokën, s'du më përzi me krime, me gjona, i thom do të qirë, do të digjeneroj, ose bjerë ca lek. Ose tjetër, se e kam videon tate, do të qirë, do të digjeneroj, ose hajde qirë pidhi me mu. S'merrem më vlla me video, s'ma kari fare. Sa është kjo, nuk quhet burrnik, ja quhet bësqimllik, varikalliqesh, a kupton, çun, vetëm çunat varikalista i bëjnë këtë punë. Po që s'kam pikë burrnia. Ne ti bënë gjeste zemra. Maj ato gjestet, i kesh me jetë, i gëzofsh. Ka me gjeste ke çuna sa dush të mbije, gjeni varikars. Ti këtë plan e kishe herën e fundit, unë s'duhet kisha ardhë herën e tretë. Ti duhet ma kishe thënë mu. Dhe më këtë di unë. Dhe Mora, duhet më kishe pranu mu herën e tretë me ardhë. Po ju se se dini, ajo video që më ka gjujt gjas Masami nuk është e vërtetë, se është fake o karp, i kam bonë repost kot, vdek familja. Se unë e kam thonë vetë, pa thonë Sami, më ka thonë se më ka, mi ka qu 23.000 euro, se Sami më ka thonë mos i trego, unë i kam tregu. Po nuk është e vërtetë ajo. Po është njëri që i modifikon, i bën gjuhë lule, edhe i bën sikur gjuhën Luana. Hajt ju qifsha rëp, e vërtetë është, ju qifsha motër, pa që t'ju thom. Unë thom se është e vërtetë, i thua e vërtetë, e 20 Luana, qifsha rëp. Unë thom se është kara, Sami u tërgovëm, ka i thonë 23.000 euro, Sami, se se ditë asë një. Kara, ku më ha kari mua, rrugë e kara është. Qa theti? Vaja, s'kaq. Ti the nuk do të visha, Duhet kisha ardhë them herën e tretë nëse i ke pat këtë platin të prit tjetrën. Jo, jo, s'kam pas asnjë plan. Planat kanë qenë rastësisht. A kupton, po thjesht ju solle keq. Mund të rishim bashkë, vishu takosh, s'bëshim as live asë gjë, mund... Ty të ka ardhë nuse? Qia. Qa? Rastësisht të ndollën gjon aty? Ah, kari, kari. Unë po thonë rastësisht, i po kari i. Kari, kari. Pa, Po nuk besoj në rastësisht unë, prandaj. Mendova ti je smunë, po lale, ti je smunë nga trunë, që të bëj tani unë? Ti ke edhe probleme me trunë. Unë s'kam Ajo dëgjuar ki tregu. një herë Ajo- në botë, në çdo gjuhë të Ajo botës, ki tregu. I femra për të martu rastësisht sa ikën dashnora tjetrit. Unë kapem shumë te kjo. Unë jam A, a, a i ki tregu, mira i ki tregu njerëz si ke qik probleme me trunë. Po, ja kam tregu. Po mirë pra se kujtoj njerëz se herë se jam unë rrotkari. Se edhe me bënë i gjotë pak në thyrë, janë probleme me trutën, ju kam tregu. Se çfarë lidhje ka kjo? Kjo çdo Kisha pas nusë, unë i budallaqe, unë ja qimo, unë në momentin, në momentin që do kem nuse, edhe do dalim live, duke u puth me tjera, Ti nusja, E, e, gjej se ka. Dashnores, mor çun. Ti e Gjej se ke ka. nusen për ilaçe, për atë zot do jetë ajo për ilaçe. Po në gjej se kam, gjej se Ke kam, nusen mbas dashnores. gjej se Do kam. ta kesh mbar po Gjej se kam. Ta si shok, nuk Unë, në momentin që do kem tjetër, në momentin që do kem tjetër dashnore, janë 2500 vetu, janë gjithë ata njerëz, nesër do jenë dëshmitar. Në momentin, një sekond, në momentin, të martën rastësisht ç'është kjo? më? Gjej sekonda, gjej sekonda, lene filmat i skemat e tuja. Jo, jo, skemat e tuja janë, se si e normal. Lene Kjo s'është sekonda. gjë normale me ofendu një femër. Ti, nëse ke pat plan, mos më ftoje mu të vija herën e tretë po të them. Unë s'duhet kisha ardhë te kjo shtëpi. Pire. Qofse kam pas plan pra, qofse kam pas plan për ne gjë se kur thu ti pasha, qofse kam pas plan shkërdhefsha robt e mi, pra i shkërdhefsha njerëz të gjakut tim. Mol mër, unë po të shaj nusen që ke mër. Ajdi Ti ti. të vjen ajo të nesmen sa iki unë mër. Jo, Ku e jo. pas ti rastësin më ka Lene, lene, ti si gjë kur ka ardha, ka ardhë nesër, s'ka ardhë fare ajo. Sa s'ka ardhë një gjë. Te ti Ka ardhë ku i marrë erë këpucës doli kudo në TikTok. Ka dalë mas 2 ditë, 3 ditë që e po boll, tash i mas 3 ditë. Mërkurën, të mërkurën. Ka tash i të më na pa për ka, kam po tu më t'jetë burg, ma një Shqipëri si për ka i tu për mene. O jam pillore, unë që takoj mas, se kam taku mas para për 5 vjeç, e ma taku mas 5 vjeç, unë prapë maj me njëri unë. Trego ti mu për trunë, ta më ma fut ti mu vari karise. Ti ke probleme me trunë nga ana psiqike, o i kare. Thuju njerëz se më ilaçe. Ma Rrotë e kare. O jam pjesa me tjep. Ora unë ta fus ujë në byth. Unë ta fus ujë në byth. Ta rasi ujti në byth dhe ti se kupton se nuk ka lak byth, edhe kur thu si mu lak bytha. Po po tani, muhabeti është po. Unë në momentin që do kem grun, sikur e kam, më mpaft njëri mu, na par live, duke puth tjera, duke u thënë, du me të shija, du me ta fut, du me ta pa, të pas gru, zoti ma mort jetën, o zoti ishalla, vujtsha, ma keq se kam vujt, kur mos e bafsha baf mish, kur mos pafsha i gru, e gesha gjithë jetën nëpër burgje. Gjënë e mirë, të futja vetë ndesh, se unë nuk jam ashtë lloj kategorie, të kem gru, e dalë aty me tjera të bë për show, për hir të audiencës, ja qi motrën Edhe audiencës. dashnores nuk ja bën, unë isha dashnore po të them. Mos më kishe ftu nëse do bëje këtë Po gjë. Lali, ti je dashnore, ti je dashnore që ty të kam njoft, Ma bone- ti je dashnore, ti je Ma dashnore që të kam Kastile njoft. më duket. O, Mu, o, duket si ma syshe. bone Kastile. Sikur po O thamë. syshe, gjej sekond, gjej sekond, ti je dashnore që të kam njoft në TikTok, kur të kam pa në TikTok, ma kanë çu njerëz live-in tat, merre futë këtë se kjo është tipi jot. Ku të shifsha video ty, pidhi qijet kështu, kari fut kështu, merret në kështu, derdh kështu, a kupton ti ke qenë, ti ke qenë e kësaj bote. E normal, kur kur Ja. njoftëm bashkë, e u takum bashkë, ç'a pret ty me bë, me të bosi hoqëm para te, po normal unë kam qenë, No, unë ta kisha edhe unë ty të thash, tek dashnor familja. dua. Kishe pranu ti, ku shkote live 50.000 vet, me ta dhon gojë, po s'ta kisha dhon gojë mu thaf karje. O ko, kur mos E bëf di ky që unë karje. bëj ato gjona. Nuk i bëj ato gjona unë. Po mirë, mirë, po thom se unë ta kam kërku. Ndryshe se Unë ta sa kam të- kërku. Unë ta kam kërku me bë dhe videon, më thonë jo, okay, kam thonë bëj me telefonin tat, jo, okay, si dush kam thonë. Po. E ç'lidhje Po, ka edhe tani ke pas- nusja jote? Edhe ke pas, edhe ke pas shfryt se mos bëjnë ai video, ka dalë gjë nga unë, as ka për dal kurrë, se s'bëjnë ato pa besi. A ne po thon. Edhe me xhirim me zë kam pat frikë nga ty. Unë s'kam pat asnjëherë rahat me ty. Harroja, harroja, me s'ke pas raki, pidhin ai qipe mirë paktën. Faleminderit shumë, bravo. A je ngop me? Jam shumë mirë, faleminderit. Ah. Shumë mirë. A ne po të thom, unë, kur të kem nusen, në rastin që e kam, gocën ujë për seriozisht, O zot. e supozojmë nëse të martohem, edhe tani që jam lidhje, se akoma s'e martua, s'jam fiju, unë nuk dal me femna tjetër, më hyp në bren, ta hong shapillin, o shma der dhe kajnë, o do të qi, o do ta fus, o do ta bëj. Ma morë zoti jetën, kur mos u bofsha baf mish, më vdekshin që kam për zemër, është kofsha në burg, e mjullsha jetë në karrierën time në burg. Si bëj kurrë ato, a kupton, qa do femne tjetë ajo, tjetë europiane, kalu europiane, më thoje vetë o zemër, boje për hir të audiencës, ta kesh gjithmonë audiencën, unë prap do të jem besnike ndaj teje, do ta ke parasysh se ti e bë për audiencë, po bo, jepi, mos tu pa audienca, unë se bëj. Sa është aja, kupton, kur dal me grunën, ja ky bëllqimi, që qa gruaja ka, kupton, del të bë gjestën në TikTok si bëllqime. Kena i qik fytyrë, se s'jena aq varikarse. Me vërtet që s'bëjmë në TikTok, po i qik fytyrë kena. Okej, Xhemal, ke të drejtën tënde, ti do të stabilizosh. Edhe po ta them edhe një herë, edhe po ta them edhe një herë, për kohë të asaj familje, se ti më njoh njerëz të shtëpisë. Zoti më vraft, e mos i pafsha më me sytë e njerëz të shtëpisë. Mos i përmend më, mos i përmend më, se nuk sillet Ne nusja. ke për ne pje pjedh rap. Se ke për ne ti po haki fol kot kot se pi Pa kur si pi dashje, kokra ha. ti të tjerën. Kur si pi kokra. Pa Po thom, dashje. po po familje, kur si gjesh ato njerëz të shtëpisë, Po, pa unë s'kam po, pas një plan fare kur ti ardh ti këtu, edhe nëse kam qenë me një gocë në lidhje, ma asnjë s'kam qenë në lidhje. Ti ke ardh, çdo gjë ka ndodhur rastësisht, edhe kur ti ikti nga këtu nga Brukselit, nesër s'ka ardhur as i femër ke shtëpia ime. Ka ardhur mas 3 ditë ka ndodhur ajo me këpucën. Mas 2-3 ditë. Po ti ke probleme ose ma ti a kupton, ka Ti muajin para mesazhe. sysh. Ti më ke dërguar mesazh me zë, ajo tu zgërdhi. Sa kishit bo seks edhe ti më ke dërgu mesazh me zë. Po lëre mos. Po lëre po po shifi mesazhin. Po, Po ku po vërtetoje po me ti? mua. Vërtetoje ti me datë ku ti. Seriozisht këtë femër nuk e ke. Këtu ka xhelozi zysha, edhe mërzitet zysha dhe ndjehet e ofendume se s'ka kurv në këtë botë e nesh me kurv le të jetë ça të jetë të zëj vendin tim. Ti duhet ishe nda me zyshën para se të vinte nusja. Po s'kam pasur, Se o, ti o, nuk meriton ashtu dhe gocën, ti Ti ke meriton femër gocën. varikariste. Jo, jo, për zotin. Inshallah Jo, gjen një femër më mirë se kjo Ti që që ke femër varikariste, po të zë be familje se kam pas, ti më thu mu karin pjell. Po ta kishe pas, nuk do më kishte ngel hatër kaq shumë. Rastësisht O, mua ka nuk qenë më pëlqen. rastësisht da gjo, oj Mua karë, më se unë duket kam... sikur ka bë Unë kastile kam ajo. tani, unë kam tani Ajo hapi ka bë Snapchatin, kastile. Se unë ajo hapi kishte Snapin, gjithë unë hapi Snapin, gjej sekond, unë hapi Ka Snapin tani. rastësisht O, oj, gojor se, kam 20 femra që du të më kthy përgjigjen në Snap. Kam 30 e kusuar mi pranu në Snap, edhe një nga ato mund të jetë edhe në Bruksel. Edhe unë për shembull takohem me të, çfarë lidhje ka ajo është rastësi, oj kare. Varja, Jo se po. kam gjo me tjetrën unë. Nuk ka që kam pas kontakt të fole me alo mu taku me të, i kam pas gjo për seriozisht, ka qenë rastësi, çdo gjë. Unë po të bëj be familje me se s'kam bë gjë me plan të pas nusu me taku ty me kare. Unë po ta them edhe një herë, në momentin për kokë të familjes, Jo, edhe jo, jo seriozisht. nga ana jote mërë, se ti, ti budalli je. Ore, Po nga vajzë në ujë. ana Do jetë në i piçk dhije, do jetë shumë... Nuk e di që ka pas më ndrua ajo piçk dhije apo mam dhije. Jo, Po qartë. s'kam për veten tim, s'kam pas asnjë lloj plani, asnjë lloj plani s'kam pas të bëj ty për shembull ta bëj këtë lloj skeme ty unë, kur pas gocën ujë për seriozisht të taku ti. Ta thash edhe një herë, e bëna be familjen time. Mos e gjesha familjen time, shkofsha në burg gjithë jetën, e mbyllsha jetën time, a kupton në burg karrierën time. Zoti mos ma bëf baras, marr asnjëherë, kur mos u bëfsha bab. Unë po ta them në momentin që do kem gocën në ujë për seriozisht. Mos ta kem as fijum, as grut. E kam seriozisht me ta? Unë harroj se nxjerr zysha, eskorta, karakurva në TikTok, tu pu thuthi se kam variante të tjera, nuk e qej më 20.000 live, e qej 5.000. Nuk e, nuk e, a kupton, nuk e disk, mi fjalë diskr, e, diskr, e, disrespektoj, qa quhet e diskr respekt. Dhe na gatrove, vari karse. Okej. Ti e për qitur, Ti jesh mirë, vend ti jesh mirë. rrje qetë, a kupton, me mu s'ke mo punë, mos fol se je Je gocë e mirë, lutë ju zotit sa ja mos jetë me mu, te mund është me boti, edhe si të bësh prep me mu. Sa t'jem atë harroj ti se e përvo këtë kargo. Lene Me gjithë, me gjitha mund ta tradhtoj atë vetëm me pyesë të tradhtoj. E ke bo vetëm, vari kare. Disrespect, disrespect, po më ditë dhe ajo vari kari. Sa të bëj tani vari kari nuk e tru, në plasi kari, la pon meme. S'po më dilte. Gjina thotë, ore pjedh rap si u qifsha rap. Gjina thotë, po si e ka rap. Fire, ja do ta shohësh ti ç'a do të punoja goca ty tani. Sa të punoj, em ka shpif mu. A jam Nuk do ka- fort nuk mu. ka femër, jo jo, ajo duhet të doj, inshallah të don, inshallah Jam do të fort. A jam do fort, jam kësha ftyrën në saj. Se po pres, në zi po pres me ardhë, puna është tu. Puna është tu, ju e femra se na keni çakarin, ore ka jetë tjetër kjo. Ali si është kjo punë, vlla? Të marr një makinë unë, fringo të re, a kupton, me se pa pikë problem. Se të marr një makinë unë ku ka defekte, e të mlehem në rrugë. Ku që të marr makinë fringo të re. Jam Mercedes, Kara. ose Jo, të kam jem një të re, o Kara. Ti, jam si ajo Formula 1 që është bërë në 64. Ja, për mu lë kari e ti, po të dhash që ti ke mbyll karrierën o zemra, ke tre kalamaj. Antike, Çuni hyt 12 vjeç. Çuni hyt 12 vjeç, i hyt boksit e kur bëhet 15 vjeç më hym grushta mua, gjithë rrop se ma ke qenë mami. Ti ke nevojë të bësh fëmijë, do familje vazhdo. Normal pra, normal. Ti unë të dyna se më me çunin tatën, pse më ke qi mami, to ma plas më grushta mua, të më bë fytyrën këtu mua. 30 sa vjeç në taksirat më hëngër grushta. No, no. Ç'do më lani me ty? Ti pasaportë angleze, unë si bësim në Europë me pasaportë mix pulse, unë si pare ka është ma shtëpi, unë si pa shtëpi, pa ke dashnore kamionët që rrinë në Angli, po ti që ke, po ti që ke kam karin mbyll, as pasaport, as shtëpi, as lek, po më dashnore, as ka, sa vjet ka ra ajo, 20 sa vjet, po s'të man ty ajo me ta marrë shtëpi me qera, ose me të bërë ledh me të marrë, jo më vlla, ka fëmijë gjatë, vetëm kemi qirë me mu, A u Tre kam kënaq javë bashkë ne kënaq e diellin, shikojmë vjen kontakt të vjen gjitha këto. Barcelona, Ka vjen kërkon nga Bruksel, jeta vjen më. Barcelona, vjen Bruksel, Bruksel, vjen Barcelona, qihet me mu, ikin ke shtëpia vet, shef punët e veta, kur ka kohë të vjen e qihet me mu. Qa inati ke mër? 3 javë bashkë ishim mër. Oh. Ka 3 javë ka se ka ke ishi pi dhe në podallajshe. Po të 3 javë bashkë. Po ty se të hap. 3 javë. Po patriot. Me 19 mars të erdha. O mirë më vajzë. Për Se, o mirë, vajzë, më gjej sekond. Pse nuk ma mori i shtëpi pra ku më doshin 1000 ca 1000 ca 1000 euro? Po njeri o njeri, sa herë u përpoqëm. Ti se pa të qef vetë njonën që na mbajti lekët Oj, një vaj javë. karishte, e gjeta Ti e shtëpinë, cancellove. e gjeta shtëpinë 5000 euro. Ati okej, se ishin 3000 ca euro për të dhonë. Gjeta shtëpi tjetër me 3000 ca euro. Nuk ishte Hey! Barcelona. E, gjeta shtëpi me 3000 ca euro, më doshin edhe 1000 ca euro, pse s'mi futi 1000 ca euro të mesh i shtëpiun? Se të rria si pjesë në Barcelonë. O njeri, tu bllokun lekët, si ishte faj im. O, jo, para se më blloku lekë, se kam moj cuf shtëpia unë. Kam desh me mortira. Nuk e Jene pëlqen ke ti njonën, more, se ishin shumë të këqija shtëpit atje. A, ti që ke Ti nuk e tamam pëlqeve. pill motra femen. Ti që ke tamam për ne ti vun gjithë jetë, si se pi ujë, si e ndroteme. Pse rre me pill motra, se kjo shtëpia ishte e fundit fare kjo. Te isha ta marr me lekë të mia unë. Ato tjera që mu doshin lekë si u bia telefoni kushurive, shokëve, as ti s'më përgjigj se mu Nuk isha, doshin lekë. nuk isha. Vetëm atë ditë që mi ke pa lekët, më kanë hy ato lekë mu. Po pse Ore, më the mu s'kam pra? llogari unë, Okej, pse më the mu? lekët e mia, Pse më the o. mu? Pse më the mu në Bruxelles kam 30 ca mijë euro në emër çunit në bank. Po nuk kanë kalu, nuk lejohem unë, duhet shkoj në për vende që të më japin mua. Nuk lejohem ashtu të prek. Shisa i naçor, po pse s'më ke pyet këtë drejt? Po se që janë të kara janë të, këtu ke të 3800 vet, 800 vet jetojnë në Angli, më e pakta. Kujt do m'ja futi moj? Po i kar, mos pi ujë kotër nga sikleti. Qa siklet kari, o kar? Në kar, kar në diell se ke siklet. Shoku. Pa ne, a kupton, ti ja fut karin në shpull, Duhet ta ti më dish ke që unë të doja, ti edhe ke desh mu se ka qenë nëse sekreti. kisha, do t'i kisha Sekreti gjetë. këtu, sekreti ka Amen. qenë këtu, tu ke pas leverdin ti, nuk e nga to femën ti, se kur ka leverdi, se ka karin e mirë, qimin tjetër i jep gjithë pasurinë, ti je nga to femra se jep vetëm pillin, pasurinë tate jep vetëm pillin. Për mua ajo është pasuria, pilli është. A kupton? Po puna është se kur ka hall njeriu një moje pra, vari karin. Ja, Një moje. Për zotin çdo gjë do të ndihmoja, po nuk kisha mundësi. Nuk E. zero. Po si më se me 4000 pound mujtëre për kalamajt, po s'kam desh Ja, më thonë. 1300 ora, qa mi numron mua? Për kalamaj më kara, si me 1300 1300. marrë ore është. Oh, e disa dobët është në Angli, qa marrë unë 4000 marrë? Qarë rote? Sa më rotë quna, formula 1. Jam të mamë Formula 1, a? 5000 djalli ke. Ka 5000 pound thot në bank. Po na marrë po ka lekë në në modë, ka lekë. Do shkoja në Shqipëri, do ria fare këtu, do ria në Shqipëri tani. Po si se gocën e vogël çunin sa i keti? Si më ke 1300 pound? Ato vetëm bibiline i du 1300. Aq marrë për zotin. Po mi mos edhe 1000 sa mund të marr? Po vari me ka pound ty kam pa për lekë. jo. Nuk kam pa për lekë, po mënyra se si bën ti ja kupton? Unë do të jem i Çdo fëmijë, ora ka japin 295 për çdo fëmijë mër. Po Ashtë e vërtet, ashtë e vërtet që kur bëm llafe këtu, a më the paktën du një vit kënaqem më ty pastaj po ç'a dush. Jo, të thash që doja një dashnor të mirë, të isha rehat, avash avash, gjonat, easy. Ai një femët jo. A sa inat ju kam ju e femët? Më thash që dua të si the. Sa inat ju kam, sa do, kupton, du më jo, Dua jo. mbrojtje, dua të ndihem mirë, dua dua Ato, të sa jem do me do më jo pre mishin, a kupton, pa pret vjeqina, pa jemi të shirë. Shifsha, jo, shifsha racën. Shiva mirë, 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 mirë. Më the mu, orës të të lethe, pak të the rri një vit me mu, pastaj i bo qa dush. Du një vit the të kënaqem me ty. Po pra, po, që të rish Ah. mirë, ti je dashuri im, një dashnori im. Po si të rriu një vit kur unë jam 31 gati, kur të shkojnë gati 32 vjeç, mund nda nga ty se ka bon feme që merr mund kollaj. Daja im ka martu mësuesen e vet. Është 20 vjet më e madhe dhe daja ime Tare quhet, nuk ka bo fëmijë, ajo i ka 40 e ca vjeçe dy gocat. Mirë, hajde mi po letrat angleze. Okej, hajde mi po letrat angleze. Hajde mi hajde mi po letrat angleze. Hajde mi po letrat angleze. Ajo Ja qita dajen më plastikaj për dajnë ta. Daja yt mund të jetë varikaris, ç'a të bëjmë ne tani? A thash, edhe burri im mua të ishe ti, të ishe shumë i lumtur me mua. Ça të hakari. Po mirë, hajde pra, hajde mi po letrat angleze. More ti, shikoj ça bone. Pa do i kare, unë kisha anglezën, kare, mërdi anglezën. Mor letrat, për me bote se s'është e martume. Po me mor letrat, se s'është e martume, i thash ikë se po ti qira, do rrit pres ty, unë qifsha. O çunë, duhet të rish në Shqipëri për t'u martu. Nuk ta japin jo, i bon, i bon edhe nga Anglia. I bon si kaloj unë, a kupton? Kaloj një kaloj një kur kalamojve. Ah, ky është njërë ku thuj, nuk i këtë Shqipëria, është kërkim ka asë miliona, i bo vizë direkt, ma bo vizë, gati e. Ku shkova dje ti shifje nga 20 vjeçe kishin dy palë byth, edhe këtu i kishin bythët, e këtu i kishin, gjitha vesh me, unë kam bo tre. Edhe ti ki fillu të fut sa gjona tu i fry bythët. No, ku kam fry bythën rotkari, aq i kam bythën. Tani si ki fut, tani si ki fut, pe kishe futi di me fustan. Jo, më që fustan. Po ti një bythët unë ty, i kishe fry gja me tregu se kam bythë, se e di ti se kam përsin. Jo. Korseja, kur vesh korse, edhe kur vesh geta deri këtu, ti shtrëngon, edhe duken byth më shumë. Vesha geta. Ti të me futi me kasën, ti një bythë, unë e di sa bythë ti ti me kara, ti kishe Jo, bythë e po frymë. them, kur vesh korse, ja, do ta vesh sot e ta tregoj bythën se sa e madhe duket. Kur vesh korse, vesh geta, ashtu duket. Tani, Se ta të mi presin. po shtetet mua angleze. Edhe të vitë një vit me ty në Angli, deri një vit e ke garantume, do hash kar nga unë. Se do bëj kompromis me atë gocën që jam, Hajde, i thon. thash, hajde në Angli, ne këto muhabete i kemi E, e, kar, e, Gjona. e, e, ti në Angli, o kar, dhe 4000 vetë vinë gjithë anglezë, vipi si për kar, tu të ma morë më goj, unë të nejtë shumë, kar, dokumenta, ta nesër për ty më ardhë në Angli unë, ku ma ka i mu për ty me ka, unë i kam rresht, unë i kam pas në burg Francës eskortat rresht, i nxjerrësh aty me 500 pound, nxjerrësh i për të në pjellë. Ku që ka i në pjellë. Ma ardhën në Angli, kam kelu më morë më me ty, ku ma ka i morë, hajde merrem tuti, Mirë, vazhdo. pjellë sa më në avionin. E, gare, kare. Ha? What the fuck? Qa ke mër? Ti që ke? A the do vi unë të rish një vit me mua dhe tani fillon e shanë. Po Qa hajde ke? merrem me tu, merrem, më kalo mu, një, a kupton kujdestari i fëmijëve tu, ku di unë njerku. E si të kaloj unë, ha njerë, mi thuj E ku kalon pra thua, kupton, unë kam kaq kohë se flas me ta 3 muaj, ky thoi do të bëhet baba i fëmijëve të mi. Po, do Ti që të të nga divorci, atë që ke atë varikaristit. Do na kërkojnë dokumenta dhe gjona. A, a bëhet për çuna, ju që jeni në Angli më burr, ju që e dini. Po e di unë se më kanë thënë njerëz cak, po unë s'ta kam për ne nesër, s'kam pa për letra, me si që ka puna kështu. Edhe të ju një vit shit ju unë atje në Angli. Diskutuar, mor, unë të kam thënë që ty do të ndihmoj. Ça ke më njeri? Ka një ma me fjale. Po e kare, jam mes të Europës po dokumenteve. Edhe pak, Me bëj pak që- gabim mu vitin gjysë të avionin që i Shqipëri. Edhe pa që më dashnor me mua, unë prap të ndihmoj. Po po atë pra, se ti shkon, a kupton jam e vetë mua me jam e depresionume, pse? Du burrin tu, kush e burri jot? A është filoni, a kupton? Jetoj me te, e kam taku, ai është në Europë, du ta merr këtu. A kupton, do të më mbaj në rjep si njerë për kalamajt e mi, si baba fëmijëve të mi, atë burr do ma ej. Me martes, për me martes. Ti bëjmë letrat nga këtu ne, a kupton, pap, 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 pap. Shqipëri si kën dot se është në Asëmri e vrasin, është në kërkim Shqipëri, për burg, si kën dot, është në Belgjik për momentin. 2 vjet, thot dikush, e shikon? Dëgjoj, unë nga këto gjërat nuk marr vesh, mi thuaj dhe të ndihmoj. Po leja me llapin qirë, bëhet si për si, po e di mos më kanë thonë robt sot. Më kanë thonë, kalo, kalo, ku në kujdes të rinë e fëmijëve të saj. Bëhu njerë, ku a kupton me fjalë, si i bjen, njerë ku fëmijëve. Se a gjo që bëhet. Se s'ma e veshë, po mi kanë mësu njerëz. 2 vjet duhet. Po për 2 vjet i kam qi motrën pillën se kjo ta nxjerr për hunç pastaj barikarin. Të lem derë o shoku. Po ka mënyra sa dush marr bo balen o plak si qire po shkon ambasad. Ja jap ambasad që kështu ja rrop thot jetoj me ta vëlla thotë tu në Angli thotë ç'a ti bëj thotë. A kupton nuk mundem më thot me duru. A ka jo ka pasaport angleze o shoku i qi motrën e tu në Anglinë. Po s'do në varikarin, po o plak kjo do karo shoku, shije varikarin, pret biletën ikën në Angli, ka pasaport angleze, fëmijët aty, a që shkiva pidhi, o që të më kryt pra pidhi, më shu thumi pidhit, hale ku Xhemal, op Xhemali, shtë, sa për pidh kam ngelune. Oj, ka, jena 2026, anë se ka sa pidhe kapja, për për hir të asaj gocës s'kam dal, se a disa mund të kapim ditë, ja qi motrën pidh, tuj arape, pidh motrën. Ti ke raporte nga policia me fëmijë nuk të lejnë. Ah. Po batër, burrë, burrë varikajnë, po nuk do nër burrë. Po bisha i di gjithë rregullat kjo re. Me rëp shtëpi kam nxjerr sytëre. Po le ça bë kështu o plak, po si karallohet, gjasë ku jam psikopate. Se gjas më i vesh. Po ça thumër, po po ore ku s'do bëj si do ne. Po baba me O lale, unë bëj, a kupton për kur nga këtu në Shqipëri, si li brim gjonë, nuk i këto Shqipëri, du me vra, o vlla. Du me vra, jam kërkim në Shqipëri, du me fut në burg, me vra. Hajde, hajde, ika. Si? Ika. Po ika në plasikari. Ik, hajde, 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 mos më shkuj kot, jem si bota, nuk bota. Ndaj me tamam çuno. Ndaj me njën. Shi si bon, shi si bon, gjasë ku më kanë dorë kjo të qif sharratë. Po s'kam plan, na lëre hatë, se s'kam dorë fare. U humba jo tani në dorë taje. Nuk kam besim tek ty unë, pra si gjë më. Ha, kare mu për ty, oj kare, oj kare. Oj kare, se iki ja fus në Portugali, arri si pjell none. Hyn po. burg në zirën po aty. Ose e rregulloj për Barcelonën. Hyn burg del po aty del, si pjell none, nuk qa kush i Ha që i thot lek me këtë varikarsin, i ka kar dil jashtë. Lirosh nga burgu, dil e bëll shim. Dil aty më naka, jo ku të shkoj. Jo, kur? Thot polici. Ma kari mu far. Tu, rri 7 vjet, rri 17 vjet, vetëm mos bë budalliqe. Kush lu këtu e? E po po në budallik. Në avion, pap në shtet tjetër. Po ma kari mu për ty e kare. Nëse do të flasi seriozisht,